Do ta shikues nis sot forumi i biznesit dhe kjo është tema që Ganja do e diskutoj me mysafirin e saj. Udhëheqja e rrugës drejt një kryeqyteti të Sarnës, kjo është pak a shumë edhe tema e konferences, edhe sigurisht pritet që të jetë një konferencë ndër të tjera dhe investimeve dhe po shpresojmë që kemë pas vërtet projekte kryetari për Parimrava për shembull dhe ka përmendur që kemë pas projekte që janë të Sarnës edhe të Prishtinës, pra që me janë ndru pak pamjen edhe thjesht me u shëndru Prishtina që duam gjithë një metropol. Edhe një vend, për Parimrava kishte thënë që një vend që kam sjell pra edhe shumë turist nga vende të ndryshme, jo vetëm të rajonit, por edhe të Evropës, pikërisht për shkak të atyre ndryshimeve që pretendohet se mund të bëhen. Ganimete Baliu, kur tishe, pra kolegja jonë gazetari, do tjetë atje të vendin ngjarjes, edhe me nga tregu pak ma tepër edhe me mysafirin që kome, nga tregu ma shumë detaje për konferencen, për diskutimet që janë edhe për krejt forumin e biznesit. Gane, përshëndetje njerë. Po, ta kare linje. Përshëndetje në japim në studio, përshëndetje për gjithë të rishikusit, po pra tashmën do të njësë forumi më i madhë ndë njëherë i biznesit në vendin tonë. Për të biseduar më gjërësirë të rrëth këti forumi, kam tëftuar drejtorin ekzekutiv të forumit, zotrion Astrid Panxha. Zotri Panxha, mirë më nxesi. Mirë më nxesi, falem derit që jërë dhe të më na vizitu. Falim derit ju që uzruat herët dhe jeni praneshëm në programin e më nxesit, mirë më nxesi Kosovë. Zotri Panxha, nga ideja për një forum të tjilë? O shiko, ne kemi qenë... Më mjë ndërsa nevoja dhe apo... Nevoja më shumë, se ne kemi qenë forumet ndryshme që në organizu në vendet ndryshme të botës, forumet tila ka gjithkun, edhe Kosovë të kalu më një në organizu forumet ndryshme, po kanë qenë më shumë sektoriale se sa të përgjithshme saj për këtë biznesit. Ne kemi ardhë me ide dhe të thotë që të organizuat gjatë janarit, përshkak që është fillimi vitit edhe shumë planifikime bëhen për gjatë vitit në janar dhe tema që i kemi përzgjedhë janë tema të cilat do t'jenë ndoshtë aktuale gjatë vitit 2024. Cilat do t'jenë ndoshtë tema kyqe? Tema në gjitha vjetë do të kemi një tem kyqe. Si vjetë e kemi Prishtina 2030, do më thonë rruga drejt kryimit e një kryeqytetit të së ardhmes. Është paka shumë titulli. Për shkak që kemi pas shumë lajmet mira vitin e kalum, do të mbahen lojnat mediterane në Kosovë, ku Prishtina është qyteti mikpritës, do të ketë shumë investime në sektorin e infrastrukturës sportive. Pastaj kanë projekte, kryetari Prishtinës jemi taku me të, ka thonë du me ba një konferencë për investitor, a mundemi me i bashku forësat me ba në kuadrë të forumit. Kemi thonë po, në të ardhmen mundet me qenë Prizreni, mundet me qenë Gjilani, mundet me qenë qytetet e ndryshme. Kjo është një bashkëpunim mes Bankës Botnore, dhe me thani IFC-s, dhe UN Women organizatës së kombeve të bashkuara. Pastaj është shtu edhe partneriteti me komunën e Prishtinës, dhe kemi pas disa kompani që e kanë vërkra. Dhe është kryu kë forum pastaj dhe kemi zgjedhë temat tash se cilin nga partnerët ka sjell diçka në tavolin ku IFC-a ka sjell për shambull qasin financa, UN Women ka sjell panelet për saj përket promovimit të grave në ekonomi e kështu me radhë. E përmendë që ju keni marë pjesë në forumet të ndryshme, në vendet të ndryshme, momentin kër e keni organizu dhe e keni shpal një uftimin, si ka qenë interesimi? Po shiko, zakonisht ne... Ka qenë ashtu si që keni prit? Jo, nuk ka qenë si e kemi prit, ka qenë shumë ma mirë si që e kemi prit. Zakonisht forumet marin atë formën edhe trajten e vetë dhe jehonën e vetë pas 3-4 viteve të organizimit. Ne kemi 500 persona që janë vetëm janë regjistru në faqen tonë në mediat sociale dhe në internet. Kështu që për neve i kemi te kalu prit shmëri, ta është besojmë që edhe gjithë që do të shkojnë mirë sa e për këtë organizimit. Forumi fillon santen me 23 janar ku e kemi një pritje, një hapje dhe të ceremoniale, pas taj panelet fillojnë nga nesër nga data 24 dhe përfundojnë me data 25 në ora 16. Panxha, ju keni një përvojë gjatë edhe me bizneset edhe. Kësha do është me ti, që ka mendonë, që ka e ka bërë që me pas ka shumë johon edhe pse është për hirë të parë, se din që gjithmonë edicionë i parë, gjithë shkafit është më e fështirë, më sfidues. Po, shiko, unë qasja jonë ka qenë, dhe me ta ne kemi bërë një brendim, një webfaqe, një qasje më ndryshe si që në bërë konferenca dhe retasht. Kemi thirë falës të ndryshëm,
kemi thirrë, i kemi kryetarët e kryeqytetit të rajonit, kemi pastaj fols nga jashtë që kanë ardhur eksperta për fusha të ndryshme, edhe unë besoj edhe bën dallimin, do të thotë. Po duke marrë parasysh që është viti i parë atë po të shihet që ka pas nevojë për një organizim të tillë. Edhe ne tash besojmë që edhe tash është çdo gjë varet nga ne se si do të shkon ky organizim gjatë 3 ditëve. Ne po mundohemi që çdo gjë të mbëllohet si duhet. Falni. Kemi delegacione që kemi ftu nga Macedonia, nga Shqipëria dhe nga Zvicra, Gjermania që do të vinë investitor potencialisht që janë të interesuar me investuar në Kosovë. Kështu që është një punë, themi më shumë se një vit që është bërë për të organizimin e këtij, ndoshta për këtë arsye dhe ka pas këtë jehonën që e ka tash. Përmendë investitorë nga vende të ndryshme, duke përfshirë Gjermaninë, janë investitorë të huaj, të shqiptarë që janë në Gjermani apo janë dhe, ka edhe kompani gjermane që do të vinë që janë të interesuar me investuar në Kosovë, po ka edhe me kapital do të thotë. Janë kompani të mëdha që Po, ka kompani ka kompani tash për shembull nga sektor janë të ndryshëm, domethënë të transportit, të ndërtimtarisë, të prodhimit, do të thotë kemi një konsorcium që do të vinë nga Düsseldorf i kompanive që janë të interesuar për zona ekonomike në Kosovë. Pastaj vlen të përmenden kemi kompaninë Orlati nga Zvicra që është një pronar shqiptar, por është një kompani shumë e madhe në Zvicër, mbi 800 punëtorë. Ka Lika e shumë të tjera që janë nga diaspora, apo kemi edhe një kompani që janë me pronësi të huaj, dhe të komplet zvicrane ose gjermane. Po janë mbi 150 kompani që i kanë konfirmu nga vendet të ndryshme. Kur e përmendim Prishtina 2030, në çfarë konteksti, cila do të jenë ato ndryshimet, shpesh ne e mendojmë e kemi atë fotografinë një ndryshim rënësor, po është diçka që nuk mund të ndodhë ashtu. Në çka të konkretisht do të i vrejmë këto ndryshim? Po, shiko, kjo ka ardhë në gjatë diskutimit me partnerët tonë, se si do të janë gjesi me emlin, lojrat mediterane në 2030-ën. Pas të këta partnerët tonë nga kombet e bashku me thanë mirë regullë, e në dhe këto objektivat e mileniumit që janë dërë në 2030-ën që duhet të arritën, që i kanë organizatat e kombet bashkume gjithku në vot, edhe në thamë o kënë regullë, hajde për bashkojmë gjitha këto objektiva dhe për vendosin Prishtina 2030. Si do duket Prishtina 2030, në shpresojmë që do të ketë edhe një transformim edhe matë madhë, edhe do të ketë infrastrukturën sportive për organizimin e këtyre lojrave, po edhe jetën më të mirë për qytetarët. Po zakonisht këto forumet gjithmonë kanë një temë vjetore. Vitin e ardhshëm ndoshta do ta kemi Prizrenin apo edhe ndonjë qytet tjetër si temë kryesore dhe shpresojmë që çdo vit sa të mbahet organizohet ky forum do të shohim ndryshime jo vetëm në Prishtinë, por në gjithë Kosovën sa i përket ekonomisë dhe biznesit. Në qenë se përmendën ndryshime, sfidë vazhdon të mbetet zgjidhja çështja e problemit me mbeturina në kryeqytet. Është temë kjo që mund të trajtohet në forum apo në temat individuale të komunës unë nuk jam personi adekuat që kompani që do të sjellë ndonjë projekt, ndonjë zgjidhje. Sa di do të ketë kompani që do të vinë sa i përket trajtimit të mbeturinave. Më duket ne është nga Gjermania, nuk jam i sigurt emri i saj, si e ka. Po temat e prezentimit e investimeve që janë mbi 15 projekte që do t'i prezantojnë Komuna Prishtinës që janë përzgjedhur nga ata. Do të thotë ne si organizator të forumit e kemi jap hapësinën që ata të promovojnë projektet e veta na çka mendojnë ata që është adekuate për komunën. Ne nuk kemi pas atë themi fjalën e fundit se çka dojnë ata. Ata i dinë më mirë nevojat që do t'i prezentojnë edhe një prej tyre është edhe për shembull stacioni autobusave që do të prezentohet UNAZ-a jashtë me shumë projekte tjera që i kanë përzgjedhur në komunë. Në kryeqytet, se tash është me ligj quhet kryeqyteti i Kosovës, nuk është komuna e Prishtinës. Po bizneset, se kanë prit bizneset vendore? Po mirë, shumë, ne kemi regjistrimit vazhdimisht në faqen tonë në internet që po regjistruan kompanit, që kemi bisedu me ta jënë të interesu me ardhë, sepse në fund forumet nuk bëjnë ndryshim të menjëherë shumë. Forumet diskutojnë tema,
ku pastaj ka rjedhzim mes njerëzve. Edhe shumë ide apo partneritete në biznes lindin ku njerëz takohen në forumet të tila. Tash të kemi edhim që forumi Davosit është bërë një forum ndërkombëtar, ku të gjithë shkojnë aty nga shumë vende të botës. Ne ndër nuk besoj që do të bëhemi si Davosi. Po sa i përket... Sa i përket rajonit, ne qëllimin e kemi që çdo vit të kemi folës të pozicionohemi në atë formën që në rajon gjatë janari do të vinë në Prishtinë për këtë forum, edhe do të ketë shkëmbim të ideve dhe praktikave dhe përvojave të ndryshme nga kompanit, nga institucionet dhe nga organizatat ndërkombëtare. Zoti Panxha, shpesher diskutohet sikur tek të huajt hezitojnë, nuk është vendi mirë tek ne të bën investime, nuk ka siguri e gjitha këto. Cilat janë përshtypjet e juaja nga kontaktet me ta, nga ajo që keni marrë nga ta? Qëndron kjo? Ka raste kur qëndron, fatkesisht ne nuk kemi arrit të krijojmë ende një sistem adekuat ku pa marrë parasysh kush vjen, trajtohet njëjtë. Domethënë, ka investitor që vjen në nivel qëndror, trajtohet shumë mirë, pastaj dështimi ndodh në nivel lokal. Ka investitor që vjen shumë mirë, trajtohet mirë në nivel lokal, në nivel qëndror nuk trajtohet mirë. Do të thotë nuk e kemi një uniformitet në sa i përket sistemit, sepse duhet të largohet faktori njerëz sa i përket procedurave të tërheqjes së investimeve të huaja dhe të fokusohemi në çka sjell ai investitor. Jo në teket tona individuale se a përfiton kjo komun apo ajo komun, a përfiton ajo ministri apo kjo ministri, po ne kemi dështu në këtë aspekt, do të thotë që se shikojmë investimet e huaja direkte në Macedonia apo Shqipni, Kosova, këse në Serbi, Kosova qëndron shumë rapa dhe shumica investimeve janë në patundshmëri që vinë nga diaspora, po nuk kemi investime adekuate në sektor, si për shembull prodhim, ku gjeneron më shumë vendet punës edhe gjenerohet një vlerë shtuar për ekonominë. E këto ka ndodhë për shkak burokracisë dhe keq menaxhimit të procesit që kemi pa. Siguri ka në Kosovë, nuk është që s'ka siguri, si qoftë politike, si fizike. Ne i shohim kompanitë tona funksionojnë sukseshme, po arrinë që fse këta arrinë me urrit edhe me eksportu, atërë edhe një kompani tjetër mundet. Po, kjo qasja individuale, do të ku varet në teket e ndoni ministri apo kryetarit komunës, apo ndoni zyrtari institucional, se a është në disponim a i me shty një procedura jo, kjo i ka detyru për neve këtu që jetojmë, duket normale, se thojmë mirë, të shkojmë të marim me të mirë ato, se hajtë se... Po, një Gjerman kur vjen, kur e shë që për arsye jo logjike, pivonohet procesi, a i heqë dorë dhe largohet. Ka është bërë diçka në këtë drejtim, ka gjasa të përmisohet kjo pjesë? Po mundohet, edhe në nivel qendror institucionet, po mundohen me reformu në një është agjensionin e regjistrimit të bizneseve, pastaj mos harojmë sa përket doganës dhe ATK-s ne jemi qëndrojmë shumë mirë, ndërsa dhe i kemi proceset më të mira në rajon. Po qëndrimi, problemet qëllojnë të leje të ndërtimit, parcel, sigurimi parcelave, kedë si është një problemi madhë, këtu jo ndë të thotë që i dekurajon investitor të marë në Kosovë. Këthemi edhe pak të kë forumi, me qenë se diskutum tema që kanë që lidhen me forumin, për me qenë se fillon sonte, është nesër, pas nesër, ka shumë tëftuar e the, është mbush numri? Për numri, thua se o plecu numri në total për musafer që dhe tjenë. Ne ju thojmë, i sugjerojmë të registrohen në faqen tonë dhe të shikojmë pastaj që fse pranojnë e-mailin që janë registrua, atëre ka hapsin ende, që fse nuk kthehet nga e-mail, atëre është plecu numri. Po jemi në fazën e fundit dhe të plecimit e numrit. I kemi edhe 11 orë. Ja, ku përshkojnë ora po jetë. Keni bërë të gjitha përgatitjet me gjithse? Gjithmonë nuk mund është mi bërë gjitha përgatitjet. Gjithmonë thua kënë regullë. Dere këtu arritëm i përfundu gjithat, del diska tjetër. Kështu të saj përket organizimeve,
konfirmon dikush, anulon dikush, po forumi do të mbahet dhe unë shpresoj që çdo gjë do të shkon mirë. Unë më pas do të më falenderoj juve për mundësinë me fol në emision mëngjesit drejt për drejt dhe më informoj qytetarët dhe bizneset se çka po ndodh. Patjetër kur gjithçka është më të mirë të publikut, ne do të jemi aty meqense jemi edhe medium publik. Nga folësit kanë ndonjë emër me veçu që ndoshta apo janë të gjithë të një rëndësie. Për neve nga folësit ne kemi mbi 45 folës që do të janë. Do të thotë do të ketë edhe punëtori të ndryshme. Për shembull, ne kemi një panel që është me kryetarët e bashkive, kryetarët e komunave, kryeqyteteve të rajonit që është Erioni nga Tirana, kemi Danielën nga Shkupi dhe zotin Rama nga Prishtina, ku do të flasim për kryeqytetet e së ardhmes. Pastaj kemi Malinda Bregu nga Këshilli Regional që do të vjen me fol për bashkëpunimin regional. Kemi zotër Nikolas që është drejtori regional i Bankës Botnore, që ai do të vjen të flet për projektet e kësaj e kështu me radhë. Do të kemi shumë folës në sektor të ndryshëm, çka do të vjen edhe do të inaugurohet një shtëpi modulare që është ndërtu komplet made in Kosova nga Instabuild në gjatë forumit, që është një risi, do me thonë, sektori prefab apo modular është duke u rritë shumë në Kosovë dhe kompania ka vendosë që ta inaugurën gjatë forumit. Do të jetë kjo koha, do të jetë e thamë gjitha kjo, por do të jetë i për drejt për drejt dikun, pra ta që s'kanë mundësi të janë atë të praneshëm? Po, do të jetë në faqen tonë në mediat sociale, ku do të ketë do të thëtë reprezentimi drejt për drejt, mbulimi drejt për drejt nga mediat tona, dhe kemi shumë media që kanë kërku të akreditohen gjatë forumet, dhe ata pasaj do të ketë ndoshta transmitime drejt për drejt, edhe intervistat të ndryshme gjatë forumet. Mangja, falinderit shumë për kohën edhe një herë, urojt ju shkoj gjithë shka në barë edhe urojt që të jetë një fillimi në barë edhe me shumë vite kë forum. Falinderit shumë për juve dhe juve mirë presim prapë na vizitoni në forum. Shpesojmë që vitet e ashme do të jetë edhe maj mirë se si vjetë. Falinderit. Delfina Agron, pra këto ishin të gjitha informacionet sa i përket forumit të biznesit i cili do të nisë sot në vendin tonë. Nëse keni ndonjë pyetje me qenë se drejtorin e kam ende këtu, nëse jo, atëherë kaloj linjën për ju në studio. Sigurisht, pyetjet mund t'i bëjmë edhe post, e shohim se si po shkon edhe për cilën këtë aktivitetin, edhe po besoj vërtet me kam dalë ashtu qysh janë edhe pritjet edhe të organizatorëve dhe të këtë atyre që janë të përfshirë. Në këtë ngjarje që vërtet është e një rëndësie të veçantë. Faleminderit.